E vini në diskutim që më ftuat që parë. I nderuar zoti presidenti i Republikës, është një kënaqësi shumë e madhe që ju na keni ndërruar sot me vizitë në qytetin e Shkodrës, pikërisht në pragun e natës së madhe të kadrit, që është një natë e bekuar më e spikatur na e netëve të Kur'anit familjar, nata e pozitave të larta që e nxit njeriu për të jetuar me dinjitet, edhe për të qenë njëri me pozitë të lartë në shoqëni. Unë lutem me zemër që shqiptarët të kenë ditë më të mira se sa të sotmet, dhe pozita e shqiptarëve të jetë përherë e lartë në mesin e popujve. Ju falenderoj përzemërsisht, edhe me shumë kënaqësi do të dëgjojmë mesazhin tuaj për qytetarët e Shkodrës në këtë natë të mandueshme. Faleminderit. Dua të mos u afroni dhe shumë se distancat. Dua të falenderoj miftiun e Shkodrës për këtë mikpritje, po edhe për gjithë bashkëpunimin e shkëlqyer që kemi patur në vimësi. Unë zgjodha vetë që sot në këtë natë bekuar të kadrit të isha pikërisht këtu në Shkodër, pasi Shkodra është në zemrën e çdo shqiptari të ndershëm edhe patriot, simboli i besimit, i besimit në Zot, por i besimit në vlerat më të mira avdetare dhe të familjes, është simboli i harmonisë dhe i bashkëjetesës, por edhe i qëndresës, edhe i durimit. Vizituam pikërisht xhamin e Parucës, e cila është ribër dy herë, e cila u shkatrua në 67-ën në periudhën më të errët të komunizmit, por e cila u rindërtua me rikthimin e demokracisë, ku Shkodra ka shkëlqyer me sakrificat dhe leadershipin e saj, në themel cilve janë sakrificat në radhë parë të klerikëve të masakruar dhe të persekutuar nga regjimi komunist, dhe si që e shohim sot dhe prej shumë kohësh, kjo xhami e jashtëzakonshme e Parucës u rindërtua ashtu siç ishte. Ndaj edhe një herë dua t'ju uroj të gjithë besimtarve, por edhe gjithë qytetarëve të Shkodrës dhe të Shqipërisë, gëzuar këtë natë të bekuar, të paqes së madhe, dhe sot na kujtohen edhe më me forcë mësimet e mençura të profetit Muhammed, se besimi më i mirë është te durimi dhe te zemërgjërsia. Faleminderit. President, përmendet Kazma dhe shkatrimin. Pas 30 vitesh demokraci, kemi sërish këto imazhe të shkatrimit jo në mënyrë demokratike. Tani ju duket e drejtë që spak nuk ka reaguar. Tani këtu jam me miftiun dhe jam përpara një vendi të shenjtë, kështu që nuk dua të flas për çështje të tjera, megjithëse edhe çështja e teatrit është e shenjtë, është kombëtare. Faleminderit.